Rikthehemi në studio këtë radhë në rubrikën Opinion. I ftuar me mua është Ministri i Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes, zoti Eduard Shalci. Mirëseerdhët kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Shalci, dua ta nis në fakt bisedën, doja një koment tuaj në lidhur me deklaratat më të fundit që dha presidenti Meta në konferencën për shtyp. Çfarë po ndodh me presidentin Meta? Ai ishte shumë i ashpër në tonë e sot. Më shumë se sa i ashpër, do thoja i çuditur. Në fakt, duket e çuditshme, por është e kuptueshme e gjithë gjendja shpirtërore. Ai ka muaj që është investuar, tashmë nuk e ka fshehur që është pjesë e opozitës, madje e ka marrë, me sa duket, kreun e opozitës. Dhe i dështoi ai skenar për cilin të gjithë ishin përgatitur. Dhe mos harrojmë që Qersokaku, ku opozita ka hyrë me veprimet e saj, duke bojkotuar parlamentin, duke u larguar nga parlamenti, duke bojkotuar zgjedhjet dhe duke thirrur sikur çfarë do të ndodhte në datën 30 qershor, u pa që jo vetëm që nuk ndodhi asgjë, por përkundërsisht ishte një ditë e qetë, ishte një ditë qytetarie. Un jam deputet i zgjedhur në qarkun e Korçës dhe mund t'ju them për qytetin e Pogradecit, të cilin mbuloi kandidati ynë, ka fituar me një numër rekord mbështetësish në bashkinë e Pogradecit. Pra, kemi një president i cili me qëndrimet e tija, do them, sa kontradiktore, aq edhe mos harrojmë, asocioj veten nga Pogradeci me Alienden, ndërkohë që sot më thonë se nuk e kam parë, e ka përmendur disa figura të shquhura të kombit shqiptar për bërë referenca për çfarë. Pra, kemi një president i cili nuk e meriton të jetë në fakt. Ne shumë shpejt do fillojmë procedurat për largimin e tij nga kryu shteti. Nuk përfaqëson më unitetin kombëtar, është tashmë dhe do të ishte ndershme nga ana e tij që përpara se të bënte thirrje për zgjedhje për presidentin apo zgjedhje të përgjithshme, pas ka thënë zgjedhje të përgjithshme, më thonë, në datën 13 tetor. Edhe presidenciale, përpara se të bënte një, ai duhet të ishte larguar nga posti i presidentit, duke qenë se kushtetuta e kërkon një figurë që të përfaqësoj unitetin kombëtar. Pra, fatkeqësisht shohim që ai Qersokak, në cilën opozita në mënyrë të vullnetshme u fut, vazhdon edhe sot e kësaj dite, nuk kanë kuptuar ende që e kanë rrugën e humbur, janë një rrugë pa krye. Nuk kanë lexuar siç duhet edhe mesazhin e 30 qershorit, pra nuk pati dhunë, nuk pati asnjë, themi, incident me përjashtim të disa incidenteve të vogla në sporadike në qendra të ndryshme votimi, por ajo që duhet thënë është që me sa duket vazhdojnë të ndjekin verpazi një rrugë e cila i ka çuar drejt dështimit. Edhe lëvizjen e sotme të presidentit nuk mund ta shpjegoj përveç se me një gest i dështuar i njeriu që është bërë pjesë tashmë e një lëvizje opozitare, që të kishte qenë më ndershme të ishte bërë haptasi, ta linta të punë. Nuk është më presidenti i shqiptarëve dhe po e dëshmon fatkeqësisht edhe me teksa lexoja që kishte thënë, edhe me një gjuhë që shkonte, do thoja, nga vulgariteti deri në patetizëm. Është më presidenti i shqiptarëve. Se po përpiqet që të zgjidhë këtë krizë? E para në çdo lloj forme? E para që nuk po përpiqet ta zgjidhë këtë krizë, përkundrazi i ka hedhur benzin zjarrit të ndezur nga opozita. Nuk ka as edhe një rast të vetëm që të ketë dëshmuar pjekurin apo maturin që kërkohet në atë nivel
ku ai është një president i cili me aktin e zhdekretimit apo dhe me të dekretimit të zgjedhjeve dëshmoi se nuk e njeh as ligjin, nuk e njeh as kushtetutën, përkundrazi është i vendosur në një luftë frontale kundër majorancës, po mos harrojmë që shqiptarët sot në vitin 2009 nuk i merr dot askush për Budallin, janë mjaftueshmërisht të mençur, kanë provuar një numër të konsiderueshëm politikanësh, i njohin shumë mirë jo çfarë thon, por çfarë ka bërë njëri apo tjetri, dhe kjo është arsyeja sepse dështuan me turp në datën 30 qershor, mbasi alarmuan dynjan për atë kataklizëm që do të ndodhte. Gjithsesi, kjo nuk na bën ne më pak të gatshëm që të shtrim edhe dorën e bashkëpunimit apo dialogut për ministrin e Shqipërisë mbas fitores së zgjedhjeve, ka shprehur gatishmërinë për të ulur në turizëm e dialogut, sigurisht pa kushte, dhe nëse ka një diçka e cila ka pritur prej shumë kohësh të bëjë realitet, është pikërisht pasqyrimi i vërejtjeve të OSBE Odirit në lidhje me procesin zgjedhor, dhe ju besoj e vuot re që edhe kësaj here ato kanë arritur disa konkluzione paraprake. Ne do të presim konkluzionet e tyre përfundimtare, por ama na duhet themi që presidenti doli sot në një konferencë për shtyp, mbasi edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian njohën procesin zgjedhor, i konsideruan të qeta dhe të rregullta. Dhe ne jemi në pritje tashmë të konkluzioneve të OSBE-s dhe Odirit, por pikërisht të mesmën e ditës që Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara del presidenti tashmë nuk duket se është vetëm kundër majorancës, kundër kryeministit, por janë aq shumë të verbuar sa që po shohin armiq edhe aty ku ne kemi pas gjithmonë mbështetje tek partnerët tanë tradicional, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Dhe nuk është rastësishme deklarata e sotme e ti, thash deklarate çoroditur, duke i më shumë se sa i nervozuar, në fakt i tronditur Ilir Meta sot, por thash ne do të vijojmë dhe në fakt me zi presim tani që ti përvishemi punët në pushtetin vendor. Që të fjalës së ti në fakt përmendje dhe reformën zgjedhore duke i quetur Rama Form. Keni një koment për këtë ju? Si e quajti? Rama Reform. Rama Reform. Çdo të thonë? Është e kotë të shpjegosh në fakt se çka dashur të thot një njëri dëshmëruar, apo një njëri të rënditur, apo një njëri i çoroditur, ajo që është e rëndësishme, është gatishmëria jonë për të ullur për reformën elektorale. Por ama, në asnjë mënyrë për kompromise për reformën në drejtësi. Kemi qënë, jemi dhe do t'jemi kategorik dhe shumë të vendosur që të qëjmë dhe në fund reformën në drejtësi. Ndoshta gjithë kjo sjellje ka lidhje pikërisht e presidentit edhe me reformën drejtësi. Ndryshe nuk mund të shpjegohet gjithë ai turfullim. Por ajo që dua të them është që jemi të vendosur për t'ju përveshur punëve si asnjëherë më parë për shtetin vendor, tashmë që kemi edhe një përgjegjësi të jashtëzakonshme, mbi supet tona përgjegjësia është e jashtëzakonshme. Jemi të vendosur për të vijuar me reformën drejtësi, jemi plotësisht të gatshëm të bashkëpunojmë me opozitën parlamentare dhe me opozitën e rrugës për të bërë dhe reformën elektorale. Por ama, ata janë që janë shmangur, siç dezertuan parlamentin, siç u shmangën
Urojmë që të gjejnë kurajon. Deri më sot nuk shohim asnjë lloj shenje se kanë nxjerrë ndonjë mësim nga kjo që i kanë ngjarë. Është dramatike, do thoja, dhe nuk është as pak e mirë edhe për shëndetin e demokracisë edhe në Shqipëri, që një forcë opozitare si Partia Demokratike të mos ketë më tashmë as përfaqësuar në parlament, as në këshilla bashkiake dhe as në pushtet vendor. Dhe jemi koshient që po ka një diçka që çalon, por në fakt nuk ishte zgjedhja jonë, ishte zgjedhja e tyre. U futën vetë në këtë rrugë. Kanë bërë, me sa duket, llogarit krejtësisht gabim. Çmimi që do paguajnë duket do të jetë shumë i lartë dhe me kosto për ta në radhë parë. Nga ana tjetër, kjo shton peshën e përgjegjësisë, shton edhe detyrimin ton për të reflektuar akoma dhe më mirë mbi çfarë nuk kemi bërë apo çfarë kemi bërë gabim gjatë kohës që kemi qeverisur pushtet vendor apo pushtet qendror. Por thash që jemi të vendosur për të çuar Shqipërinë përpara. Jo çdo gjë ka ndodhur, besojmë, për keq. Ndoshta është momenti që Shqipëria, dhe me sa duket është momenti që Shqipëria po ndahet një herë mirë nga një mënyrë të menduari, nga një mënyrë të vepruari, e cila jemi të bindur të hapet një kapitull të ri për demokracinë shqiptare. Duhet të mbetem pak tek fjala që ka mbajtur sot presidenti i Republikës zoti Meta. Ju pak më parë përmendët edhe personazhet që zoti Meta i përmendi gjatë fjalës së tij. Mujon Qinaku, Avni Rustemi, por edhe Sorosi. Ju si i dëshifroni këto mesazhe? Këto personazhe që ai ka përmendur që futi në këtë diskurs të vetin? Nuk më duket shumë e çuditshme për një njerëz të dëshpëruar, për një njerëz të tronditur, për një njerëz të çakorduar. Sepse duket që janë mesazhe të koduara. Po, ju si interpretoni? Po si do ta interpretojmë siç interpretuam edhe kur foli për Salvador Allende? Kemi një president që i referohet figurave të ndryshme në kontekst e krejtësisht, pra njerëzit e dëshpëruar bëjnë gjëra të dëshpëruara. Dhe sot dëshpërimi i tij, me sa duket, edhe për shkak se nuk ndodhi ai skenar për cilën ai, Saliu, Luli dhe Mona ishin përgatitur, tashmë kanë dalë zbuluar dhe lakurisht përpara shqiptarëve, dhe forma e një konference të tillë i duket si ngushëllim për gjendjen në cilën ndodhen. Zoti Meta sot ka folur edhe për deep state, kapjet shtetit. Kush e ka kapur shtetin? Mirë është që të pyesni zotin Meta, por shqiptarët e kanë qartë tashmë kush është Ilir Meta, kush është Sali Berisha, kush është Monika, kush është Luli. I kanë provuar gjatë kohës që kanë qenë në qeverisje. Vlen të theksohet që nuk është se janë njerëz të papërvuar. Shqiptarët i dinë mirë gjatë kohës që ata qeverisin për 80 vjetë se që ka ndodhur, ndërkohë që sot kemi një situatë e cila me gjithë vështirësitë e saj ka në krye të punëve një majorancë qeverisëse shumë të përgjegjshme, shumë të përgatitur, me shumë të tepër vizion. Dhe në fakt atë që po kujtoja teksa vija këtu ishte si deputet që mulloi në qytetin e Pogradecit, po thoja me veten, nëse do të kishin nxjerr një kandidat, çfarë do i thoni pogradecarëve? Sepse është e njëjta gjë në gjithë Shqipërinë, nuk kanë një model të vetëm të suksesshëm të pushtetit vendor. Në kohë që ne i flasim për Korçën, ne i flasim për Elbasanin, ne i flasim për Durrësin, për Fierin, për Vlorën, si po transformojnë këto qytete, ato nuk kanë asnjë një shembull të vetëm. Pra, një gjë na preokupon dhe për një gjë po përqendrojmë të gjithë energjitë tona si t'i shërbejmë akoma dhe më mirë shqiptarëve me këtë besim që na rikonfirmuan. Kemi një numër mbështetësish
që ka qëndruar i palëvizur nga viti 2017, kur ne erdhëm të vetëm në qeverisje. Dhe jeni të bindur për këtë? Preferuar edhe përqindjes së votuesve të rradh? E përgjegjësisë ju tregova rastin ne për shembull në Pogradec, kemi një mbështetje rekord si asnjëherë tjetër. Kemi madje 2500 mbështetës, më shumë tanët se ç'kishim vitin 2017, por gjithsesi po të marr që numri i mbështetësve tanë gjithë Shqipërinë është në kuotat e 2017-s, çka tregon që besimi i tyre nuk është lëkundur, por na duhet të jemi koshient që tashmë që kemi të gjithë pushtetin vendor mbi supe, pesha e përgjegjësisë është e jashtëzakonshme dhe them drejtën, nëse ka ndonjë gjë që na shqetëson dhe na prekupon këto kohë, është që si t'i shërbejmë sa më mirë, sa më përgjegjshmëri, sa më profesionizëm, sa më përkushtim shqiptarëve. Këto zgjedhje, zgjedhjet e 30 qershorit, a mendoni se e futën akoma e bën më të thellë krizën politike që ekziston? Nuk besoj që e bëjnë më të thellë krizën, sepse në fakt kishim bënë me një krizë artificiale. Ishte një krizë stisur, nuk ishte një krizë. Krizë artificiale, kishte opozita është në rrugë prej muajsh. Po, patjetër. E djegur mandatet, përgjimet e bildit. Atëherë, po ju themi që dolën nga parlamenti, dezertuan si asnjë forcë politike me sa kemi parë dhe dëgjuar në përbot. Pra një gest krejtësisht jo proporcional me situatën po ndodhet në Shqipëri. Së dyti, bojkotuan zgjedhjet vendore. Opozitat kërkojnë zgjedhje me zi presin të futen në për zgjedhje që të provohen. Këto dezertuan dhe bojkotuan edhe zgjedhjet vendore. I dezertuan sepse ju e dini se përse. E treta, mos harroni. Vota cënohet. Mos harroni një gjë. Vota kujt cënohet? Vota Sali Berishës cënohet. Vota Luzim Bashës, e Monika Kryemadhe, apo i edhe nga përgjimet më të fundit publikuara apo i Ilir Metës nga Gazeta Bild. Nëse ka ndonjë gjë që kjo majorancë e ka mbështetur fuqishëm, ka qenë pikërisht reforma në drejtësi. Në gjithë vitet e tranzicionit, po, ju thoni gjithmonë reforma në drejtësi i trëmben, opozita i trëmbet reformës në drejtësi, po ju nuk i trëmbeni? Po pse do t'i trëmbet? Ne e iniciuam, ne e mbështesim, ndërkohë që sot presidenti i hakoroi. Ligji është për gjithë njësoj, siç i trëmbet opozita, mund i trëmbeni edhe ju. Reformës në drejtësi i trëmben të gjithë ato që kanë bërë zullume në këtë vend. Në rastin konkret, kjo majorancë nuk ka bërë zullume. E ka iniciuar dhe e ka mbështetur fuqishëm reformën në drejtësi. Ka pas ndonjë iniciativë përpara? Mbani mend në 25 vite demokraci? Ishte kjo majorancë. Pse? Se ne besojmë ke institucionet. Ne nuk besojmë te demagogjia, ke sulmet politike, ke balta politike. Pastaj, kujt në qimë për përbalin e? Kraun tjetër, kemi Sali Berisha. A ishte 8 vjetë pushtet. Kemi Ilir Metën. Kemi Monika Kryemadhin. Dhe do të tërgjën shqiptarve Monika Kryemadhi për denuncimin e vjetët zvotës. Janë mjaftu shpërisht shqiptarët të zgjuar për të na karakterizuar realisht se cilët jemi ne. Ne po, mund të kemi defektet tona, mund të kemi bërë... Mirë, ato përgjimet të Gazetës Bild nuk vlenë, nuk e nëzgjë? Është drejtësia ajo që duhet flasi. Është drejtësia ajo që duhet flasi. Dhe këto nuk bëhen, as me thirje, as me patetizma. Vullneti ynë është për të ndërtuar institucionet. Dhe jemi në finale të ndërtimit. Publiku kupton, qytetarët kuptojnë, i shohin. Pa tjetër që e kuptojnë dhe shohin. Por qytetarët, gjatë këtyre 25 viteve kanë dëgjuar demagogji politike, kanë dëgjuar t'i thonë kriminal dhe pastaj ta ulin tavolinë. Kanë dëgjuar aq shumë Sali Berishën të mallkojë dhe të marrë nëpër gojë njerëz saqë e din fare mirë se ç'o objektiva kanë ato kur flasin. Nëse një prokuror i korruptuar, do thoja, nxjerr ca tekste jashtë kontekstit dhe i vendos, sigurisht që
vullnetin është funksionoi drejtësia. Dhe deri më sot kemi provuar që me shumë dhimbje, me shumë shkopi në përrota, kemi shtyrë përpara një proces pasojë e cilit do të jetë një sistem drejtësie më i mirë. Atë që shqiptarët presin, shqiptarët na kanë votuar dhe na rivotuan në vitin 2017 të vetëm sepse besonin tek ne. Besonin tek Partia Socialiste e Shqipërisë dhe tek Edi Rama. Presidenti Meta edhe në deklaratën e mëparshme i bëri thirrje kryeministrit Edi Rama për dialog. Pse ju nuk dialogoni? Po që dialog? Ka pse disa... kryeministri Rama nuk shkon? Atëherë, nëse takimin me presidentin Meta, ai ka bërë thirrje disa herë, madje edhe sot e theksoi, kryeministri lahet në pishinë. Unë pres, ai lahet në pishinë. Ju jeni gazetar dhe në fakt ç'thot njëri dhe ç'thot tjetri, edhe nuk kanë shumë rëndësi, më shumë rëndësi ka se çfarë kanë bërë. Ajo që bëri Ilir Meta me atë akt të pa precedent të zhdekretimit ishte një mesazh për të thënë që unë nuk pys as për ligj, unë nuk pys as për kushtetus. Jo, ajo u bë për pa më të voglin, pa më të voglin, pa më të voglin. Për të mos ta thelluar krizën edhe më tej. Po dhe çfarë solli? Çfarë situatë prodhoi? Pra nuk u zbatua, në fakt zgjedhjet u bën me 30 dhe kriza u thellua më shumë. Thoni ju. Ë? Apo thot presidenti, tani po flisni vetë apo po citoni presidentin? E thot edhe presidenti, okay. E thot edhe kryetari i Partisë Demokratike. Ju si gazetarë, çfarë mendoni kur njëra palë i shkruan 7 letra palës tjetër dhe e fton për dialog dhe pala tjetër vazhdimisht thot nuk ka zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Pastaj në këtë palë tjetër del Haptas edhe presidenti i cili me një akt zhdekreton zgjedhjet, shkel kushtetutën dhe jep shembullin më të keq të menaxhimit të një situate as pak normale. Se thamë është një krizë e stisur, është një krizë që nuk ka rënjë, është një krizë që nuk ka bazë, është një krizë e prodhuar nga disa njerëz që kanë marrë peng opozitën, partinë demokratike. Por që futi edhe presidentin në krizë. Prandaj u thellua edhe më shumë. Pra, jo futi presidentin. Presidenti ishte pjesë e të gjithë këtij skenari, se tashmë ka dalë hapur, tashmë nuk e maskon veten dhe ndaj do të ishte më ndershme nga ana e tij që të largohej nga presidenca dhe thoshte po, tani po marr frenat e opozitës dhe të bëj opozitar, por mos shfaqi si president funksioni kushtetues i cili është uniteti kombëtar. Pra duhet bashkoj njerëzit. Madje, shikoni gjuhën, shikoni veprimet, shikoni sjelljen, e ka humbur atë, themi, dignitetin që duhet kishte një institucion si ai i presidentit. Jemi të gatshëm, po, për të ulur në tavolinë. Jemi të gatshëm për të filluar dhe reformën elektorale. Kemi qënë të gatshëm dhe kemi pritur prej muesh e vitesh, ma di ngritëm komisionin për reformën elektorale. A jeni të gatshëm që në 13 orë të shkoni në zgjedhje përgjithshme? Po që është zgjedhje përgjithshme? Ne themi, sepse data 13 dekretoj për zgjedhje vendore. Për zgjedhje të kësaj krize? Jo, datën 13 të torë. Presidenti Meta sakrifikoj dhe veten e ti, pra që të bëhen edhe zgjedhje prezidenciale, edhe zgjedhje të përgjithshme. A jeni të gatshëm shkoni në zgjedhje? 13 të tani, sot ka thënë që në 13 të bëjmë zgjedhje përgjithshme. Vërtet. Përgjithshme dhe edhe zgjedhje prezidenciale. Bëjmë zgjedhje prezidenciale. Bashk. Nuk di nëse, sepse situata është shpesherë sa komike, aq edhe tragike, sepse datën 13 e ka dekretuar për zgjedhje vendore. Zgjedhje vendore për të gjitha bashk. Nëse duhet një qasje serioze, është pikërisht gatishmëria jonë për të ullur në tavolinë, për të pas një loj kushti, e theksoj pas një farë, as një loj kushti,
reforma ndërtësi do të vijojë dhe duhet shkojë deri në fund, ndërkohë për reformën elektorale dhe për diskutuar për lidhje me çështje të tjera të rëndësishme, thash jemi të gatshëm për të ulur, por duhet që niveli i debatit të jetë serioz dhe jo siç e kemi vënë re edhe nga gjua, edhe nga intervistat që kanë dhënë, të shkojë në nivelin e vulgaritetit, banalitetit apo era erës një gjuhë patetike, do thoja, siç bëri përshtypja e sotshme. Ju si majorancë keni nisur procedurën për sa i përket shkarkimit të Ilir Metës, presidentit të vendit, do të shkoni deri në fund? Do ta shkojmë deri në fund. Patjetër. Ne e kemi thënë, ne kemi bindje, po na bind dita ditës. Akoma dhe më shumë që është një president që nuk përfaqëson ndonjësisht shqiptarët si faktor uniteti. Përkundrazi, me veprimet e tij ka dëshmuar që po nxit përçarjen më shumë se sa bashkimin. Madje edhe mbas datës 30 ku kemi kemi një numër të konsiderueshëm zgjedhësish që kanë shkuar në votime, përsëri gjuha e tij është e tillë që nuk ka asë një element përbashkues, ka vetëm elemente përqarëse. Sot, epitetet, personajet, konteksti, të regonte që aji është shumë i dëshpëruar. Personajet, konteksti, pati mesaje të forta, mesaje kërcënuese, edhe së mësët i përmëndi, edhe ndërkomtarët po ashtu. Tani, e keqja është që tërsëllim atyre tashmë, tërsëllim atyre tashmë nuk është vetëm me kryeministrin dhe me majorancën, po tashmë po i duken armiq edhe partnerët tanë, edhe Shtetet Bashkuara, edhe Bashkimi Evropian. Po pse është hera parë? Mbani mend që epitete kanë vendosur për figura të shquara të europiane. Ju hakërryen palmërit, tashmë këto po kërcënojnë cilin do që nuk ndjek rrugën e tyre pa krye. Pra vazhdojnë në të njëjtën rrugë pa krye, vazhdojnë në të njëjtin qorsokak, e thellojnë akoma dhe më shumë atë humnerën drejt cilës po shkojnë dhe nuk kanë kuptuar që shqiptarët e vitit 2019 janë shumë më të zgjuar nga çipandejin ata. Unë ju falenderoj që ju kisha sot në studio.